ndishet. Edhe un po e saktuar 109 të vitit kaluar. Kështu që për të saktuar atë që thac, ishte korrekt. Ndërkohë dhe opozita ka kërkuar dhe një komision hetimor parlamentar pastaj mbi këtë çështje. Po, por që është është dorëzuar para. Tani se kur do të shqyrtohet, jo, prandaj edhe drejtova pyetjen, në momentin që është në gjykatë, si mund të filloj me njëherë shitja e apartamenteve, në këtë lloj logjike, duke ditur që organi suprem nuk ka shitje apartamentesh, ka marrëveshje paraprake. Po çfarë do të thotë marrëveshje? Marrëveshje paraprake nuk nënkupton shitjen, mund të nënkupton rezervimin. Po kanë paguar, kanë dhënë, kanë dhënë. Por nuk është një proces, nuk është një proces që administrohet nga bashkia. Përgjigjja që ju dhash ishte në kuadër të dinistit. Nuk administrohet, po thatë marrëveshje paraprake. Dhe unë këto po pyes. Në dinin tuaj, çfarë është marrëveshje paraprake? Në dinin tim, unë nga mediat kam lexuar që është një marrëveshje paraprake që po. Kanë dhënë paraprakisht, le të themi, për këtë rezervim qytetar. Besoj një kuotë të vogël, por nuk është një këst. Okej. Që mund të konsiderohet këst shitje. Mirë.